O vajza, po ju mendoni që duke pituruar atje, do gjeni shpirtin binjak? Se jo. A? Tani, se jo. Më duket se ta ka luajtur syrin do njëri. Gota, e rëzës. Se shumë peqarë, a? A, e ne? Të pëlqen në një vajzë aty të... Aty ku pini verë dhe... Ndoshta. A, pa, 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 shiko që po bëjmë, po nëzirë dhe njërës të dashuruar nga kjo studio. Albana, ke menduar ndonjëherë të hapësh një ekspozit me pikturat që bën me këto ngjyra? Absolutisht është opsion për të ardhmen. Për momentin po bëjmë diçka të ngjashme kur po shesim piktura për bamirësi. Për bamirësi, a sa bukur, me qëllime shumë simbolike. Dhe këto parat e fituara shkojnë për? Për disa streha kafshësh. O, sa mirë, ju dashuroni kafshët, ke kafshë në shtëpi? Po. Jemi të gjithë me kafshë në shtëpi, do me thënë, të gjithë duam, e ne? Jashtë masë. Jashtë masë. Dë podëll, dë masë, një papaga. Do me thënë, përpes se pikturoni, ndihmoni dhe kafshët e pas tre. E dini që në Itali, një grua piktore, që quhet Elizabeta, ajo ka zbuluar një teknik, që quhet, mos gaboj, eno arte. Teknika e saj, është një teknik unike e piturimit me verë në vëndë ngjyrave, po flisnim pak më parë edhe me vajzat. Ajo lyen penelin në nuancat të ndryshme të verës dhe i hedh ato në piktura në telajo, duke i përmbyzur të gjithë rregullat, ja tek e kemi. Dhe ajo e lë ngjyrën e verës në telajo si një kujtim i pashlyeshëm. Kushdo që blen veprat e saj, për shembull, i vendos ato në mur dhe pas shumë kohësh vera nuk e ndryshon ngjyrën e saj dhe duket si një si një ide të plakjes. E ke menduar këtë idenë, është shumë e bukur të pikturosh me verë. Është absolutisht, jam dakord. E kemi bërë për kënaqësi, por që absolutisht mund të bëhet. Po mund ta aplikosh sepse është vërtet gjë shumë e bukur.